Keni veç pak durim se se kom për hajgare këto. Thjesht Arditin do dhe arsyen. Besoj. Patjetër. Atëherë, Arditi më duket jo lojtar shumë i fortë, atë më duket rival me mua, kështu që më intereson që ai të ikë nga për mua. Pra, është rival apo nuk të duket lojtar i fortë? Nuk më duket lojtar i fortë. Se nëse nuk të duket lojtar i fortë, atëherë s'ka si të jetë rival. Tani, për mu në këtë gjendje, Artanin e ka pru grupi të cilin unë nuk e di kush u kapiteni, a është Miri apo Rogerti. Ma keq se Artani ka nominu Juela, e cila kur thot Ledioni, tri hyrjet e reja dhe Stenaldo si i lideri i publikut janë të pa nominueshëm, imun, por mund të nominojnë. E kuptuat, ajo thot po, shkon dhomë të rrëfimit edhe kishe po du me nominu Nikolën, po me që s'po bëj ka, a, okej, atëherë pe nominoj Malin dhe Arditin, pra të gjithë grupi ishin, unë s'ja kisha pranu, Ledioni ja pranoj, ishin njëjtë në nominime. Thënë kjo, Artani është veç viktim këtë moment e grupit ku unë se di cili është kapiteni, po ju kush mendoni që është kapiteni i këtij grupi?